Kujeni youtubera, kujeni gamera, mirësart në Gamecost TV. Unë jo me të si jëmë qëtu me Hamsen. A o që është tu Hamza? Me Arvin, me Elisin, edhe me Gagen. Nuk po dim që a duhet me bo, që orë ko biliardi. A ti shtim njerë është të topat në për vira. Ha? Hadë. Raketa, me raketa, ha? Bret, ran, ran, një okit. Ajde pi... E, s'ka dole. O, dhe i prisha. E, s'te borë. Prit te borë, hadë. Hadë, i dyti. Qësh i dyti, a jeni t'u prisha, jeni t'u lujt. Hadë. Ha, s'bon. Shgjuhin këtë raketa. O, dole a piki. Me shtyp analogin veç. Unë e kum prejk, i. A dhe ti shtim njera që të topat në përbira të nga dujmë në. Topat në përbira. Ti shtim koqet në përbira. A, të mërë e taqë. Që që e unë e të shtim këta, ha? Që që, op, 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 op. Shkënja, shkënja. Ova! Mamu! Mamu! Ooooo! Kush m'ka shty kështu? Arbër! Pse m'shtyve mërë arbër? Nuk shtyva mërë? Po valadi, kush m'ka shty? Pe ta shdallune... A jeni t'u lujt jo? A jeni t'u lujt jo? Juko ke t'u lujt? Ka e nga të shku më qa, ok jetë daj. Lisi, lisi jo të lujtë. Për cilë... Qërë, qërë? Shku më qa, ok jo e. Veç ki mu cilë që shku. Ki mu cilë. Kush më ka gjujt topin ka poshtë? Ku, unë e kom gjujt një top. I koq. O! Ku... E kolla kjerin e. Pasha zotën e kolla kjerin. Shkojnë. E, së ka hec! Së ka hec! Kush më shtyti kështu? Une. Hajde. Ik një topa. Fremera një pimbasit nga gëna shta. Uohoho! Qfar biliardi? Ku i ka do në lis? Ka është arbi mërë burë që së ka në ditë hiq? Ku shgjujt i kështu? E, që duju? A se hongre që të raketa? Jo, pëse? A duhet a? Lisë që i pari, më në shpëmbri! Ku? Që ki, Hamza? Qo bo? Qo bo kështu mëre? Ku? Ku shkove? Qysh më qite mëre? Qo ka bohet mërë ba? A që e mëre një pimbasit? A mujti me diti kush? Qo ka bohet këtu? Qyqy? Së di? Që mbi biljarde e? Arbër ka ka të dënë? Kërkush së ka din? Kërkush së ka din ka o të shku e? Lies! Ka dalë mëre? Pse ka dalë? Dalë ka dalë! Dalë ka dalë! Dalë! Ishala... Ishala nuk jeni të eshti njejtë në birë si kurune? Raketët! Qua në mutë e... Aaaaaa! Kajnë e bevegon të akumë bo krejta. Kajnë e bevegon. Kalëm, kalëm tash. U! Bravo, Gago! E nëzi dytë, o peti dytë, ja? Ja, kajta, no. Hajde, qështu që e pja bojmë. Dheri se i kuptojmë na qëto bira që shion. Po në rutulohet kjeri. Ka është arbi mëre? Qadë mu? Uff!
Ma më s'kërse të manet. Qa ashtu. Që i treti. Kom të qka për ty, shqipe ta unë kësha. Këko i diti. E të zdi, jela të lytë biliard? Biliard. Biliardës? Biliardës? Skuza. Po e që këllisi, këllisi kopele, a dim se? Se na tham njera me shti topat, kë është ku ka lujtë. Jo. Ajj, lef. Bilje, mi dhe ka. Po, po. Që tash? A, nuk të kapi. Na, tu i shti topat ti. Këtu e kry, veç sa me dalë aty first, a? A, po normal. E, zba që ashtu. Jo, posht. Që silka. Se ku? Këtë duft ne, a jo, posht. O, topat e... Ha, dhe mosh. Topat e mi. Marak i ki topat. A, o, dikush nel qëtu. O, t'i ku shnend. Bravo. Ku tash? Qa qa? Që shkret që to lisi ka kalua? Mamre. Mamre. Ku o mërlo kjo? Posht, posht, ktheu, ktheu, ktheu. Ktheu qa tje, qa tje, qa tje, qa tje. Ku o mërlo kjo? A deshtë me ekspedua mane. Kura kë? Biliarderos. Ma mërë shumë po këcen. Ndalka dalka dalka. Duhet me iqë të tash. Po. Po him. As një erë nuk hina mbirë. Me thonë, mirë, krejt me shponta. Putaq. Anan, bip-bip. Shkojmë. Hajde, që tash. Ike. Ike shkove, u largove. U shkojmë tash të nëllë të shpejt. Edhe i gjampos. Hane ka një të në fërë. Oooo, lisi e kryti ej. Kusho kam në gjumë kështu në bashkë. Shima, shima. U këthujmë me këtë garë. Me gagën, lisin edhe arbrin. Në basë biliardit. Që në bo një hile lisi, këqyrin tash ku po përfundojnë lisi. A, si të fitoj, une... Gjë e poshë tje! Një rekord një... Ho! Kuuu! Kuuu! Shrapone di lo, gaggle e që... Snow here! Ej, ej! Qfar qefi, kështu për shku të poshë të lezet të kam vjen, ha? Si me dal me një femen! Ola! Oma, gjerë! Kuku! Mo, mo se ka përce! Yes! Jo shoma! Bravo! Ha! Qysh! Qa u bo mërlo kështu? Qysh ti në dhe? Mo, ka përce, va! Dalka, dalka! Qysh ko i gova i pari? Ja ti shumë nga se! Filem jam! Putaq! A duhet këto në mre? Pa? Anan, bip-bip! Anan, bip-bip! E kapi, pasha zotin e kapi, qka do t'bot? As vet nuk e di që shë kom pështu qëtu, që shë jem t'u pështu qëtu? Ku? Që vë? U kry? Po? U kry? U kthy me garen e fundit. Me x... Proto t'eleta, që shke? X t'elet proto. Unë e lisi edhe gaga arbre shkej. Si dit ka. Po i shala këthejt. Sa ma shpejt. Në qëtë garë nuk këthejt. O! O!
O, ta. Njejt invent, a? Ka je Gago, a su nisi ti, a? Kjer? Pa sa što kjete ni zet? Oho. Čao mre tu bome Gaga? Kuku? Na što su nisi? Već groj. Jednak to? O, čera je preka u funel ti? Shumë po këcejka. E kina ljujt mëre? Po, po, që tash më kujtu? Fani se... Fani është, fani është. O, unë gulla, ku? Shkjo, bardhe dhe koq, to. Po, bre. Syt po t'i merë mërgur. Ani, jepja. Zdu mjë je. Oh, shit. Shit? Lit. Ma! A që tu edhe ti e kryu ungulja? Së ngulja para është posht. Nuk di pëse se ko marrë laun e teni zeqin. Sen se kam vynë kjo. Ja ku be merë ka hezin. Oho. Dej sa e merë kjo hezin. Unë po du me njere. Teni zeq, bab. Dalin flok. Me njere. Po dhe. Gago, a jetë ufo të alo? Zdi zhjogur. Pes graj ka dalje, mos ta njini. Pse li se mytë vetën? Pse mytë vetën? Më ka morë me njëse që aty ndëme... Dekë edhe une. Ajde, s'ki që ka bon që tu. N'gullu. Qërë s'ki që bon? Kur, moh, kur t'ma bojnë rekomandit që t'kjerë zdo me marrë. Zdim me lujt me këto. Qërë shka ka nuj ma? O, Gaga ka ka ofër. Duhet na mutut. Mo. E prisha bulevardin. Bulevardin. Bullavavi. Bullavavu. Kjo gjuhe re. Arrë. E ku marru këtë veni. Ku lisë jo ka dhe me na mujtë e. Qa ka botë kështu? Ili. Kica. Qa ka botë? Kica. Kica. Qicer. Qicer. Berë. Bone bre edhe një gabim lis. Klut na bone edhe një gabim edhe hecim. Qka po fol bre rash? Mos bëj gore. Mashallah po. E? Arove a? Arove ti a? Ta shbje në pep? Arove. Une heca. Ta shbje në dalka. O mo! Pse bre? Ja. Zvjen me cinjo, robinjo qa shlet. Jo. Jo, ti nuk je në naime. Qësh kja jo? Mo, më zbjer. Bravo. So mire ku më zonë që të kles. First, second. E që tu koni... Ti qka u konë që tu që më pengëjke. Jo. Unë gjithë valo, unë gjithë mirë. Gago, ljarë të uka. Ho. Qa këmë bukë shtu mëre? Ja. Bra, unë deshta me prekë këta e. Mu këthy pi filimit. Po e ka përceva pa iri. Ti bedi fsha që shë e kom ka përcy. O, kjo veni. O, drejto! Drejto, së kam vjen...
Dajmë që të e këmë angër. E jo, ma. Qa? Ka përce? Bravo. Ja dhe pak në kam betë këtu. Ko finishin mërë vlojmë ka du më shku më finish se u lodha. O! Kuku qka janë të mbo këto, ej. Nisë së mërë e mo. Që? Që pisi? Që pisi? Që kundzoni? Yes, mo. Arove! Ku më dzoni në fundi! Bravo! Bravo, shoko më nga, se u ka pëlqy që kjo video, mos rëmë bo share, like, comment edhe! Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video, nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pa sa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shijem!